Mirë mëngjesi. Mund të shohim YouTube, je shumë e këndshme. Jam shumë. Faleminderit, dëgjoj tani. Ja, ti që ka, e themi, urdhro. Jam e këndshme, theti, bravo. Faleminderit, mashallah, mashallah. E ke prit? Po, gjithë. S'ke kalu më para unë këtu? Ku të kaloj, nga Venecia të biktu e? A, jeton Venecia, po jo mos dhe emras, mos e bëj gabi. Jo, tronda mos më bëj. Jo, një pyetje shumë e thjeshtë, po ti nuk jeton. Jam si futa dhe letra dhe pensionet, jam i Hajde, leku, hajde, në Venecia. Faleminderit. Dëgjoj tani, unë do flasim, ne po flasim për qiratën në Tiranë. Nuk e di nëse ke informacion, s'ke informacion. Ke gjoj qiratën në Tiranë, për ne, me në dhënë këshu malirë. Kërgon shpi me qiratën? Po jo më që të vim knethem, kur të morim pensionin. Po që do të hargjosh këtu, o, del më mirë logaria. Del më mirë logaria. Jo, për zote, nuk të del. 200 euro, pension atje. Po. Këtu me 900 euro, Kalo rahat, jetohet për mua. Një vetë? Për mua, jo mos e kam ne grun shqyqyrë zotit e kam shqyqyrë. Zotin me 900 euro nuk ja dilin do të dy. Po do t'a provojmë me ne. Po gjithë këj popull si ha. Po ja, haç të hamim. Haç të hamim e pi që të pim. Faleminderit, faleminderit. Kalofshi mirë, faleminderit. Gjithë të mirë.